Do të flasim për teatrin, në fakt do të flasim për gjithë atë se çfarë ndodhi ditën e djeshme. Mëngjesin e djeshëm në orën 4:30 u shëmb edhe Teatri Kombëtar, ndërkohë që sigurisht krijoi polemika, pati edhe një reagim të fuqishëm nga opozita që ishin të pranishëm edhe orë përpara se sa të shembej teatri, po ashtu sikurse edhe më pas ku mblodhen në bulevardin kryesor duke dalë në protesta, dje pati një mbledhje në 17:30, ndërsa edhe ditën e sotme pritet që të ketë një tubim së bashku me Aleancën për Mbrojtjen e Teatrit në orën 16:30. Të paktën kjo është ajo se çfarë është lajmëruar deri tani, megjithatë për që ndoshta pak më në brendësi të asaj se çfarë ndodhi edhe forma se si u përcolle gjithë situata nga policia, po ashtu sikurse edhe nga protestuesit. Ne do të jemi në një lidhje direkte me zotin Alfred Lela, gazetar. Mirëmëngjes. Për herë të parë në programin ton, edhe fatkeqësisht jo për një temë fort pozitive. Sakt, mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, është kënaqësi për ne, në fakt unë po shija edhe pamjet dje në ekran, edhe të momentit kur ju po themi patët një lloj, nuk do ta quaja tamam ballafaqim, po gjithsesi një po them një fërkim me policin, apo jo. Çfarë ndodhi konkretisht? Është interesante fjala që zgjodhet fërkim, por nejse, sikur të ishin kështu fërkimet erotikës dhe kishim dhënë një emër tjetër. Megjithatë, çfarë ndodhi? Nuk ndodhi asgjë më shumë se sa është parë, me thënë drejtën. Pamjet tashmë kanë bërë atë që quhet sipas klishes xhiroja e botës, dhe ja ku jemi një ditë më pas, me të paktën sipas të dhënave të policisë 37 ndaluar, ndoshta edhe më shumë se ka pas ndaluar të tjerë edhe pasdite dhe në darkë mbrëm. Dhunën së cilës jemi dëshmitarë të gjithë, ka bërë xhirën e botës, gjithashtu edhe në agjencitë e huaja, Reuters, Gazeta New York Times, Gazeta Italiane me radhë. Zoti Lela, ju ishit pranishëm në cilin orar në pjesën e Teatrit Kombëtar? Pra ishit aty në momentin e shembjes në 4:30? Jo, nuk isha në 4:30. Unë isha aty atëherë kur ndodhi shoqërimi im, ndoshta 10 minuta apo 15 minuta pasi kam arritur. Nuk kam qenë pjesë e grupit të aktivistëve që kanë rezistuar aty. Kanë qëndruar me turne paradite, pasdite dhe mbrëmjeve. Unë shkova aty si gazetar për të parë çfarë po ndodhte kur zgjova në mëngjes, se isha në gjumë, siç bëjmë të gjithë ne njerëzit e zakonshëm që flem gjumë në orën mes 12 dhe 7. Dhe në rreth orës 7:30 kam qenë aty dhe ndodhi edhe një herë ajo që se dia duhet ta tregoj se kam treguar kaq shumë sa po më. Zoti Lela, do të ishte interesante në fakt nëse do të kishit dëshirë ta ritregonit edhe një herë për publikun, sepse është e dhimbshme në fakt nëse sheh që një gazetar i cili në çdo vend të botës, madje edhe nëpër luftë, gazetarët në përgjithësi nuk goditen nga palët kundërshtare, sepse kanë kaskat e tyre, kanë ato bedxhet e tyre që identifikojnë dhe në pjesën më të madhe të rasteve nuk preken as nëpër luftë. Pse një gazetar u gjet papritur në dhunën e policisë? Vetëm bët diçka ju që i shtyu ata për të dhunuar? Me sa dëgjova unë rrëfimet ju u hodhët për të mbrojtur një nga vajzat që po dhunojnë, mos gaboj, një aktore të teatrit? Jo, ishte një vajzë që unë nuk e njeh kush ishte, më vonë mora vesh që ishte ish deputetja Silva Caka. E mora vesh kur përfundova në komisariatin e numër 1 të policisë, dhe ishte interesante sepse aty takova burrin e saj, bashkëshortin, i cili ishte gjithashtu i ndaluar nga policia. Pra ishin rrethana, nuk e di, surreale, dhe aty e mora vesh që ishte Silva, ish deputet. Po, për atë unë u hodha dhe u futa, e lash, si më thënë, braktisa atë uniformën time të gazetarit për një moment, kur pash se policia po shoqëronte një vajzë apo një grua, e cila në fakt unë po e ndiqja komunikimin e tyre nga një distancë 10 apo 15 metra,
ishte shumë korrekte dhe nuk bëri as edhe më të voglin gjest që të çonte tek e para ndalimi, e dyta tek tërheqja që i bën atë, dhe po të shikoni pamjet, Silva është marrë nga jashtë rrethimin, nga jashtë kordonit policor. Pra policët kanë dalë jashtë kordonit, jashtë hekurave, 10 apo 15 metra për ta tërhequr dhe për ta futur brenda. Zoti Lela, më fal, t'ju ngacmoj me këtë pyetje. Ju e dini që gazetari e ka pak këtë rol. A i takonte një gazetari të dilte nga petka e tij dhe të kthehej në një qytetar në mbrojtje të një tjetër qytetari? Nuk e di këtë, por po të ishte për ta bërë edhe 1000 herë të tjera, do ta bëja edhe 1000 herë të tjera. Nuk jam penduar as pak, nuk jam friksuar as pak, asgjë fare, edhe 1000 herë të tjera do të bëja të njëjtën gjë, sepse mendoj që kam bërë gjën e duhur. Para se të jemi gazetar, karrocier, polic, kryeministra, dreqe i biri, jemi njerëz me ca kode të brendshme, të cilat shpërfaqen duam apo s'duam ne, dhe nuk përmbahemi dot para tyre. Ai kod ishte dikush i pambrojtur që po dhunoi nga policia e shtetit, e cila është aty në fakt për ta mbrojtur atë ne të gjithë, për të shërbyer si kordon mbrojtës dhe jo si falang sulmi dhe goditje, në kuptimin që kam unë për policimin. Të tjerë mund të kenë kuptime të tjera sigurisht. Për sa kohë qëndruat në komisariat? Besoj 1 orë e gjysmë, 2 orë, diçka e tillë, sa të mbaruan ato procedurat e tyre të cilat zgjasnin për arsye të tyre të shëndetësika. Nuk besoj që vazhdoi dhuna edhe më pas ju? Jo, dhuna u ndërprej momentin kur kam hipur në makinën e policisë dhe mbrapa, dhe pastaj policët që nga aty e pas u treguan shumë e korrekt, shumë sjellshëm, siç edhe duhet të jenë në policë, siç duhet jemi të gjithë me njëri tjetrin. Sa duket ishte ndar, me sa duket është bërë edhe për të friksuar ata të tjerët. Ndoshta ka qenë diçka e menduar, organizuar për dënë shembuj dhe për t'i trembur protestuesit e tjerë, kam përshtypjen. Ju shkuat më pas prap në protest? Jo, nuk shkova. Nuk shkova, unë erdha në shtëpi, se kisha nevojë, me thënë drejtin kisha nevojë të shqetësohesha, se nuk është se na ndodh një ditë. Është një situatë e lehtë, padyshim. Nuk është situatë e lehtë dhe kisha nevojë të shqetësohesha, plus që dje s'kam pushuar gjithë ditën duke dhënë intervista, duke kaluar në krahun tjetër nga marrës intervistash në dhënës intervistash, dhe kjo kishte lodhjen dhe frustrimin. Zoti Lela, ju në teren që nuk i falenderoj kolegët gazetarë që më kanë dhënë hapësirë pakën për ta thënë fjalën time. Ju në teren, Zoti Lela, ishit për të raportuar, ishit për të treguar çfarë po ndodhte, apo ishit në një farë mënyrë edhe në mbrojtje të teatrit? Jo, unë isha për të parë se çfarë po ndodhte. Shiko, është e vështirë tani se edhe komunikata e policisë thoshte dje që ka qenë aty në thyrje, domethënë pa leje, dhe hajde kush është ai gramaturist që ka këtë peshoren perfekte që e ndan gazetarin nga aktivisti, nga qytetari e mera. Nuk mund të ndahen, pra. Kur shkon aty, ti ke të gjitha rolet e mundshme që mund të kesh. Unë sigurisht shkova si gazetar sepse dola nga zyra me biçikletë, doja ta dija se çfarë po ndodhte. Si, kush, pamjet, si kishte organizuar policia, kordonët, dhe bëra të xhiro nga Galeria e Arteve, dhe doja të përfundoja të gjithën, të bija rreth e rreth për të kuptuar përqendrimin policor dhe të gjithë ngjarjen, rrafet e ngjarjes, sepse ngjarjet janë si qepët që hapen dhe kanë disa shtresa, kanë kur shkuat për të marrë vesh? Dhe u ndërprera. Vazhdoni, më fal. Jo, kur shkuat për të marrë vesh, e kishit pak a shumë të ndërtuar një opinion nëse ishit pro apo kundër shembjes teatrit? Pra ishit... Unë kam qenë vazhdimisht kundër shembjes teatrit, jam edhe sot dhe më duket katastrofale ajo që ka ndodhur me shembjen e teatrit, sepse nuk është shemb një godin, është shemb një traditë,
është një pjesë e trashëgimisë kulturore të qytetit, në një qytet i cili mbush 100 vjet, nuk është në një qytet, nuk është Roma, apo nuk është Shkodra, nëse duam të përdorim referenca tonat, nuk është Berati, pra është një qytet 100 vjeçar Tirana, dhe ka apo si ka tashmë, pas ruspave dhe ruspieve politike të Rilindjes, i ka apo si ka 10 ndërtesa të kohëve të tjera. Dhe ne kemi nevojë si njerëz, si gazetar, karrocier, kryeministra, politikan apo kurva, që të kemi dhe ndërtesat kohëve të tjera, jo të kohës, vetëm të kohës së këtyre. Sepse ne kështu e dim, dhe fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve e dinë se si ka qenë ky qytet edhe më parë, para se të vinte rilindja, e pa fe dhe e pa besë, apo jo. Unë sigurisht që kam qenë kundër shembjes teatrit. Po tani? Tani s'kam më, tani jam i pashpresë në kuptimin që teatri është shembur, çfarë mund të bëhet tani? Tani ne ndoshta duhet, jo ndoshta, po a duhet t'i lejojmë, a duhen lejuar këta njerëz që nuk e di, edhe sa vilat vjetra ose edhe sa ndërtesa, kush ka mbetur tani? Akademia e Shkencave që ka qenë parlamenti, parlamenti i parë, ka mbetur vila e Zogut, rezidenca e mbretit dhe ka mbetur edhe teatri i kukullave. Unë them t'i shemin dhe ato të vjetrat pashëndrueshme janë, zhduhen. Ku ka si këto ndërtesat e arkitektëve danez dhe italian që duken si fantasmagori mbi qytet, në brenda që janë futur në brinj, një bulevardi që është e vetmja gjë e bukur që ka qyteti më në fund, që ka ardhur nga Zogu dhe nga italianët. Ju e thatë në fakt, po. Ne kemi qenë, është ajo thënia e famshme e një vizitorit huaj kur erdhi dhe pa Tiranën, e një bulevardi pa qytet. Tani po shkohet drejt shuarjes edhe të bulevardit, edhe të qytetit për të ndërtuar një, nuk e di, një qytet futuristik që nuk e di se kujt do t'i kush do ta banoj, shpirti i kujt. Ju e thatë që kur Arioni ju pyeti po tani më s'ka çfarë të bëhet sepse teatri është shëmbur. Megjithatë, një protestë do të mbahet ditën e sotme në orën 16:30. Juve mendoni t'i bashkoheni ose ndoshta të na jepni një opinion lidhje me atë se çfarë po pason pas shëmbjes së teatrit? Protesta sigurisht që duhet bërë, po protesta duhet të jetë serioze tashmë dhe kjo kërkohet nga opozita, seriozitet. Tani nuk mund të ketë një protestë që e kapim nga bishti dhe e lëm nga koka, ose e kundërta. Nëse opozita i del zot protestës dhe i bashkohet aleancës për mbrojtjen e teatrit, duhet ta vazhdoj këtë punë, sepse as opozitarizmi dhe as rezistenca ndaj një regjimi tashmë autokratik nuk mund të jetë part-time. Sot e bëj dhe nesër jo. Kështu që po, protesta duhet bëhet, por thirrja është që t'i bashkohen të gjitha fashat e shoqërisë të interesuara për një vend jetueshëm dhe jo një vend në imagjinatën e një njeriu të vetëm që është kryeministri. A mendoni që duhet jetë opozita në krye të kësaj proteste? Nuk ka rëndësi në fakt se kush e prin protestën. Opozitës i takon ky rol by default, automatikisht, sepse si më thonë është koncentrimi politik i gjitha fashave kritike apo opozitare. Të pakën duhet të jetë në parim. Po pse nuk mund të ngrihen dot shqiptarët pa patur një kahje politike në këtë pikë? Sa mirë më i zonjush sikur të ngrihen shqiptarët, po çfarë të them për shqiptarët? Do me thënë gjithmonë kemi nevojë për të patur një parti përpara një proteste. Do ishte shumë mirë, shiko, kur themi opozita, nuk duhet kemi parasysh automatikisht një apo dy parti. Opozita në një moment mund të, ose pjesë e opozitës ose opozicionit, mund t'jeni ju të dy, unë, kameramanet që janë aty, e shumë të tjerë të gjithë bashkë.
Opozita si përfaqësim politik e ka këtë rol megjithatë. Nëse ka një po themi demonstrim ose kryengritje ose një dalje, një zgjim, ta quajmë zgjim popullor, mirë se ardh është i mirëpritur. Ai është më i miri dhe më i duhuri për vendin dhe për fatet e vendit. Ndoshta aleanca për mbrojtjen e teatrit nuk ishte e fuqishme e mjaftueshëm sa për të ngritur gjithë shqiptarët. Unë nuk dua të edhe një njeri i vetëm, ka një histori që ma tregoi dikush dje të një baroneshe spanjolle që zotronte një galeri arti në Spanjë dhe bashkia kishte marrë vendim për të prerë një pemë para galerisë dhe baronesha mbi emrin e cilës tani.A harroj, ishte lidhur me pranga tek pema për të mos e lejuar autoritetet për ta prerë pemët dhe e fitoi betejën. Pema nuk u pre. Dua të them që edhe protesta e një njeriu ka magjinë e vet dhe ka dhe forcën e vet. Edhe protesta atyre njerëzve të mos harrojmë, kanë qenë 26-27 muaj rezistencë. Kanë qenë një grup njerëzish që kanë qenë aty pa pushim. Ata janë heronj në të drejtën e tyre të pa kundërshtueshme, të vetmit që kishin mbetur ose paskër kanë mbetur në këtë vend me një nerv të civikes, të urbanës, të publikes dhe të sëpërbashkës. Kështu që ne tani nuk mund të themi që ata nuk nxorën edhe shqiptarët, që nxorën edhe karrocierët, policët, gazetarët, sepse në fund ta marrë mira ruspat dhe ruspijet që luan dhe janë më të forta, apo jo? Do jeni ju i pranishëm në protestë sot? Po, do t'jem. Si gazetar për të monitoruar ngjarjen apo si protestues? Që ta sqaroj, në fillim duhet të shkoj, kam nevojë të bëj një grafit qafës, sepse nuk ndihem mirë dhe nëse nuk dalë mirë, ndoshta do të rri në shtëpi që të mos ta humbas edhe patjetër. Zoti Lela, ne të falenderojmë shumë për prezencën në studio dhe pse virtuale, të falenderojmë shumë edhe për faktin që e ritregove ngjarjen, se siç na tregove është ripërsëritur, po për ne ishte me interes të madh dhe shumë faleminderit mbi të gjitha dhe për qasjen tuaj që e treguat kaq të sinqert dhe pa dorashka në një farë mënyrë. Ju falenderojmë dhe urojmë që grafia të dalë mirë edhe të jeni mirë me shëndet, çfarë është më e rëndësishmja. Faleminderit edhe juve, mirupafshim.